Përshëndetje miqtë e televizionit tonë, mirë se po takohemi edhe kësaj radhe. Ju jeni duke u shoqëruar me emisionin shëndetësor Aorta, ku sot kam të ftuar gjinekologën Myrvete Aliu Shabani, me cilën do të diskutojmë për shtatzaninë. Doktorish, përshëndetje dhe mirë se erdhët. Përshëndetje, mirë se ju gjeta, faleminderit për ftesën. Doktorish, fillimisht na tregoni pak për procesin e shtatzanisë dhe cilat janë shenjat dhe simptomat që i ka një grua kur mbetet shtatzan. Shtatzania është një proces fiziologjik që zgjatet deri në 40 javë. Shenjat dhe simptomat e shtatzanisë, femra në fillim të shtatzanisë ndjen një vjellje, mundim, ka që nuk do më thonë se janë gjithherë kështu, ka dhimbjet e lehta të abdomenit në pjesën e poshtme të abdomenit e kështu me radhë. Në shumicën e rasteve, femra fillimin e shtatzanisë, veç me vonimin e ciklit menstrual, ajo dy shanse kanë mbetë shtatzon. Ja? Edhe vjen deri tek ndjenja e disa këtyre shenjave ose simptomeve që na ju thojmë. Zakonisht gratë, po flas për përvojës praktike, kur të vonohet cikli një javë, 10 ditë, ajo e bën testin e shtatzanisë në shtëpi. Dhe mbarësisht se qysh del, kur del pozitiv, atëherë shkon, duhet edhe shkon tek mjeku ku edhe caktuhet masanej shtatzania për mes ultrazonit. Po numrimi ditve për deri sa shkon tek gjinekologu, si bëhet, si caktuhet java shtatzanis? Po, kjo më varet prej ultrazonit, më varet prej ciklit menstrual, do më thonë në numruhet dita e pare ciklit menstrual, dhe nëse ka pak jartësi të këtë cikli menstrual, që mundet më ndodhë shumë shpesh, gruja ka harru kur e ka pas ciklin menstrual të fundit, atëhere ne, gjinekologët, obstetrat, kemi mundësin për mes ultrazonit me bo matjen e fetusit edhe përcaktohet sakt jave shtatzanis. Do me thonë, kjo nuk është kurfar problemi nëse qysh prej fillimit bohën në këtu kontrolat e regull të atëherë dhe përcaktojme dhe javën nëse nuk e dim cikli kur ka qenë. Për në ryshe, mere dita e par e ciklit menstrual të fundit. Ciklit fundit. Cila është koha më e favorshme që një femër të mbesë shtatzën? Koha më e favorshme për me mbet një femën shtatzën është kur ajo e dëshirën një shtatzëni. Në dy, egzistojnë edhe shumë raste kur femra ka orderit e kënjë shtatzanie pa planifikume, mundet më ndodhë dhe ajo. Shumë mirë kishte me qenë kur një femër, para se të kur veç e pebon planifikimin familjar, po donë me mbetë shtatzon, me mu paracit tek gjinekologu, me bo një kontrol gjinekologjike, me po qësh është mitra, me po qësh janë vezorët, me po qësh a ka farë infekcioni vaginal që kina me full ma vonë për ata. Dhe me thonë, me fillu një shtatzani të shëndosh, qdo gruë, qdo femër i kësha preferu, para planifikimit të familjes, para shtatzanis të bo një kontrol gjinekologjike e tek masanej të fillon me shtatzani. Kjo është koha me mirë. Po cila është koha kur mësohet gjinia e foshnes? Koha e gjinisë foshnjës, generel para javës 12, se mundet 12-14, obstetri nëse dëshiran, mundet me po diqka, shumisën e rasteve. Mirë po, generel para kësa jave nuk duhet të flitet për gjinin, për arsye se ekziston reziku për abort, për në ryshe prej javës 15-16, me pak kohë, me marë pak kohë në ultrazo, atëherë edhe shifet gjinia, pa kofar probleme. Doktorisht, në duhet të flasë pak edhe për periudat e vështira nëse mund të quhen të një shtatzanie? Periudat e vështira, ose rastet e shtatzanive që janë matë komplikume, matë vështira, një shtatzanit janë të ndryshme. Me periudat të ndryshme. Një shtatzani mundet me konë një periud kohore prej 9 mujsh që shumë pak, minimal ka probleme. Do më thonë një shtatzani komplet e shnosh me një grut shnosh. Mirë po një shtatzani mundet me konë edhe një shtatzani e komplikume. Me periuda komplet 9 mujsh kje periuda, her pas her kje periuda të vështira. Me këtu periudat e vështira po mendoj që egzistojnë grot cilat shtatzona, cilat gjatë gjithë kohës kanë vjelje. Vjelje. Ma ndje mundet me pas gruja deri 20 her vjelje në ditë. Jo mundim vjelje, dhe me thonë.
Na? Këto janë, kjo është diagnozë, hiperemezis gravidarum, mi thonë. Do më thonë, kur vjellë gruja në stop. Po komplikimet tjera, çfarë mund të ketë? Komplikimet janë të ndryshme në Shtatzani. Kemi numër të madhë të komplikimeve, që ka mund me konë. Komplikimet mund me konë nëse për para kemi pas farë infekcioni vaginal, mundet më orderit I komplikacioni, do më thonë shkurtimi qafës e mitrës për shkakt infekcioneve vaginale, nëse s'ka marë gruja terapi me kohë. Ose nuk I ka bo këto strishot vaginalit të cilat pa tjetër du të më bon fillim të shtatzanis. Mandej, komplikim është rritja tensionit të gjakut të nona, është rrezik për fëmijën, është rrezik për nonën. Komplikim mundet me konë glikemia, të me thonë sheqeri në gjak që mundet më shfaq. Edhe kjo duhet, ka hjova 26, nona du të me bo testin e mbi gargesis me glukoz, mënyrë që ta vrim heret nëse nona ka nevoj për insulin, do më thonë nëse është kjo komplikacion. Këto janë komplikime më të mdhoja, këto janë komplikime që unë shpresoj që çdo obstetër ju I mundet mi diktu sa ma heret në shtatzani, sa ma heret mënyrë që për cilja e shtatzanis të jetë sa ma adekvate të në mënyrë që në fond ta kemi një fmit shnosh edhe sidomos edhe nona me konë në regullë në fond të shtatzanisë dhe në të lindje dhe krejtë. Doktoresh, na flesni pak për kujdesin që duhet të ketë një famër gjatë kësaj periude? Kujdesi I gruas për vetë vetën gjatë shtatzanisë. Ja, gjdo non, gjdo grua shtatzon primer kujdeset për frytin që ka. E marim rastin kryesor nonat që janë të ftofne, për shambull, ose e kanë një grip, ose e kanë një... është një ftofje letë, ose që apo di, e ka nevojitet një terapi, ato nona mundësisht kishin dasht me kalu atë fazë pa terapi, se me ndojnë se frytit I bëndi që ka keqë. Që kjo është, do me thonë, gjithmonë, në basë përvojës, që kam onë e gjdo nonë për kujdesin e vetë e kanë në rëndë dytë, ja, me ndojnë spari për frytin. Mirë po, qka duhet me bo gjatë shtatzanis që me konë shëndosh, me konë mirë, me pos një shtatzanit mirë, është... Unë në shumicën e rosteve me ndoj se edhe bisedoj me shtatzonat cilat vinte konë. Shtatzanin me marë me veti, ja? Shtatzania meret me veti, kujdesesh për frytin, kujdesesh në ushqem, kujdesesh në qfar loj lokali porren, ose që apodion përshka këtë duhonit, përshka këtë alkoholit... Mandej më kujdes më ushqyje me ushqime të shëndosha, me dalë në ajrë të pastër, me ecë, me vrapumës, me hongër për dy vetë, me pi për dy vetë e për tre vetë. Që kjo është më kujdes për vetë vetën, tensionin e gjakot për shambull, nëse e vërenë se I kje kokë dhembi, ose I kje presion mas koke, ose I kje do simptome, diçka që nuk janë zakonshme atëherë, më kujdes me shku mi bo kontrolat me regull, që kjo është për kujdesja në shtatzani. Për në ryshe, Sama në mënyrë fiziologike, sama naturali me morë dhe shtatzanin si shtatzani. Kjo është mendimi jam. Por roli ushqimit, cili është? Gjdo shtatzon, fillimi shtatzanis që vjen të one, e diagnostifikojmë shtatzanin, flasë me shtatzonën, duhet murujt, si në fillim, si gjatë krejt periudës e shtatzanis, me ndoj se ushqimi, luan e rol shumë e rëndësi, do me thonë, na e dim se qëfar loj ushqimi konsumujme dhe kemi këto, si do mos gratë që punojnë, ja, kanë probleme për arsye se nuk mujnë vetë me pregadit, po du të me dalë me ongër dikon, janë qebapat për shambull, janë gjitha këto specialitetet me mishtë blumë që o piqen krejt, ose nuk piqen shumë mirë, ose une shtatzonat e gjithmonë e këshilloj që të kenë kujdes prej që ty në gjonave. Cilat nuk pjekën mirë, që nuk lohën mirë, nuk pastrohën mirë, I kemi plot kësi bakterje, virus, parazit që bohën për mesalotave të paljara mirë për shambullos e perimeve, toksoplazmozën e kje, edhe ashtu duhet më bo testi toksoplazmozës gjatë shtatzanis. Këto jenë krejt për mes ljavrave të mocave, që apo dijone bohën në masane I këto bakterjet e parazitet e. Këtu duhet me pas kujdes femna, këtu duhet me pas shtatzon që është, dhe me thonë ushqimet shëndosha. Nonën tjetër, nëse dalim treg, e shohim kemi shumë gjonat mira, kemi perimet mira, kemi salatat mira, kemi pem sezonale, kretë këto janë të mira për shtatzani, për shambull me përdorë, vetëm se nevojitet ko, që është të qyshë ju thashtë, se përshka këse femna që ponan e koma problematish, se I duhet me hongër jashtë. Po aktiviteti fizik? Aktiviteti fizik në mos,
Çdo aktivitet që merret, çdo send që bëhet në shtatzani, mendoj vetëm se duhet më bën mos, mbarësisht për shtatzanie. Nëse kemi një shtatzani të shëndosh, nëse nuk kena komplikacione, atëherë bëhet në mos, mund është me dalë me shetit shumë mirë. Një orë, dy orë, në ertë pastër me dalë me shetit. Madje në Gjermani, grotë, shtatzonat i ngosin bicikletën dhe në mujnë nëntë, diku para lindjes, po nëjse atje janë rrugët edhe ma ndryshe. Këtu i kemi kretë kushtet tjera. Ma ndej mund është më marrë me natë, nëse ekzistan mundësia më marrë. Do më thonë, nuk do më thonë që je kufizume në aktivitete fizike, kurse si. Po, kujdesi personali një femre gjatë shtatzanis, e sidomos ai psiqik, çfarë rëndësi e ka? Kujdesi edhe i rrethit, ndaj femrës shtatzon, mendoj që është shumë e rëndësi edhe kja. Është shumë e rëndësi se natyrisht që edhe gjatë shtatzanis, sidomos nëse shtatzania është pake, është e kofar komplikacioni, ose nëse nona në anamnezë për para, do më thonë, ka pas një abort, ose ka pas lindje të parakoshme, ose ka pas lindje të vështirë. Kretë këto raste janë, këto gro janë që e ka, janë psikikisht, janë matë ngarkume. Hinë në një shtatzani me një frikë të madhe. Me këto gro, unë e vrej vetë si obstetër që duhet me punu ma në ryshe. Duhet me punu ma një tjetër mënyrë. Shkaku është që to përjetimet që i kanë posë ma herët. Unë mendoj që edhe rrethi luan një rol shumë të madhë, që këty në grove të ju kushtuhet pak ma shumë kujdes edhe pak ma shumë durim. Kur gjithë jetër se? Vetëm durim me ta. Doktoresh, duke pasur parasysh që ju merë në përshdo dit me rastet tila, sa janë me shkujt e gatë shumë që të jenë kra femrave në rastet tila? Këto shtatzanit që une i për cjell, tek une shumica dikun në 99, po thom 98, 99%, 99% janë që vinë qiftet të dytë bashkë. Kjo është fenomenal, kjo është shumë mirë. Vinë mos prej fillimit, alzo prej planifikimit, ndoshta jo prej vizitës e parë, po si të është testi pozitiv, vjen edhe partneri. Partneri ka me konë, spoku tek une janë të dytë bashkë. Prej ultrazonit parë që diagnostifikohet në shtatzani intrauterine është edhe partneri aty. Kjo është diçka fenomenale. Ai partner, burri, pe përcjell prej fillimit, edhe pe përcjell bisedën teme me shtatzonën, edhe pe përcjell gjendjen e shtatzanis, gjendjen e gruzve, të kështu që shumë let adaptohen me njëri tjetrin. Kjo është shumë pozitive. Këtu janë gjenerotat e reja, të na, une nuk kam kur gjuk kondër, edhe këto edhe aplikoj, bohën edhe lindjet me qifti është bashkë, këto më thonë kur burri e prejnë edhe kordonin e bebës. Kjo është diçka shumë pozitive dhe që më bënë mua shumë të lumtur. Edhe në këtë mënyrë tani edhe për kujdesja e burrit ndaj gruas është shumë e mirë. Doktoresh, ndërpresim për pak qasë të bisedën tonë dhe shkojmë një blok marketingo. Qëndronë me ne. Ky emision mundësohet nga Klinika Gjinekologjike Gjermane. Klinika Gjinekologjike Gjermane, tani edhe në Kosovë, ofron këto shërbime të nivelit Gjerman, stafi mjekësor i specializuar në klinikat elitare universitare të Gjermanisë. Me përvojë 20 vjeçare garanton shërbime të nivelit Gjerman, të cilat do t'u ofrohen nënave, motrave dhe vajzave tona. Stafi mjekësor i udhëhequr nga doktor Aliu Shabani. Për informata kontaktoni në 044-677-333, Magistralja Prishtin Ferizaj, Klinika Gjinekologjike Gjermane, Deutsche Frauenklinik. Cila është rëndësia kontrollave të vazhdueshme që një femër duhet i ketë edhe pas lindjes? Rëndësia e kontrollave, çdo femër në shtatzon i merr shumë me seriozitet kontrollat. Kjo është shumë pozitive. Kontrollat në fillim të shtatzanit, bohën edhe në varsisht edhe prej ka komplikacione ose nuk ka komplikacione në atë shtatzani. Nëse një shtatzani është e shnosh, është e mirë, pa kur farë komplikacione, kontrollat çdo 4 javë.
tri ultrazone të mëdhaja janë, ultrazone 10 dhe 12 të njavë, ultrazone 20 dhe 22 të njavë të shtatzanis edhe 30 dhe 32 të njavë. Janë disa kontrolan në kuadrë të këtyre nën mujve që pa tjetër duhet me bo. Dhe më thonë, këto tri ultrazone janë shumë rëndësi. Mandej në fillim të derin njovën e 14 bëhot edhe transparenca e qafës, do më thonë, është një metodë jo invazive për përjashtimin e trizomis në steni, Down syndrome, që thojnë. Edhe ajo bëhot me kohët saktume. Qka është shumë e rëndësi është testi për mbi ngarkesën me glukozë që atëherë njovën e 26, për OGTT testi, thojnë. Se nona mundet me pas shumë shpesh në 7 zani shfaqe diabeti. Qka nuk është nejfar, nuk e shosi problem të madhë. Problem është nëse nuk diagnostifikohet se e di të na popële jonë, e ka shqeqirin, po merë insulin, është problem shumë i madhë. Nuk e problem i madhë, vetëm se me mujtë me diagnostifikohet me kohë. Mënyrë që mësë me pas pasoja feti, as nona më sa nej. Po mosha një femra si ndikon që një shtazani të rjetë normalisht? Mosha... Tek na në Kosovë, për shembull, kena moshat të ndryshme të shtatzanive, të shtatzonave, po menaj. Duke filluar prej moshës 18 vjeqare, pacientet e mija, e deri tek mosha 45-46 vjeqare që kanë dëshirë për shtatzani, ma dje dhe ka shtatzona 44 vjeqare. Mbi moshën 36 vjeqare e dim se është riziko për trizominë, se ne riziko për këto smundjet gjenetike është ma i madhë. Prej moshës 36 vjeqare, kur sa ma e vjetër nona, aq ma shumë. Mirë po, egzistojnë metodat të ndryshme, invazive, jo invazive, ku mundemi me i bo dhe me i përjashtu këto smundje. Nuk do me thonë që i ki 36 vjetë, ose jem bi moshën 36 vjeqare, tash nuk banë se mundet me ndollë të erit e kjo të erit e kjo. Pozitive është që kemi metoda diagnostifikuese të smundje ose përmi përjashtu këto smundje. Për nëryshe, mendimi jam është këj personal 25, 26, 27, 28, mosh perfekte për shtatzani, po banë edhe ma vonë. Tani duat të kaloj tek procesi lindjes, na flisni pak më shumë për shanjat që të lajmërojnë se lindja është gati. Lindja si lindje, mendoj se... shtatë zonat, po jo vetëm shtatë zonat, po qifti duhet më pregadit për lindje, psikikisht edhe fizikisht. Une me shtatë zonat e mi janë këtë mënyrë flasë. Të më thonë, gjatë nën muajve, obstetri e ka për detyr të pregaditi pacientën e vetë për një lindje. Pa marë parasysh është lindje e parë, e dytë e tretë, se cila lindje është lindje për veti. Përgaditja psikike dhe fizike, se për cilët me dhimbje, atë punë e dimë. Dhimbje, këto dhimbje jenë kontrakcionet cilat edhe e qojnë procesin e lindje sa ma shpejt për para. Këto na nevojitën, gruja du të me akceptu këto kontrakcione, me mujt, me dit me akceptu, edhe, do me thonë, edhe psikike më pregadit, psikikisht më pregadit, me konë stabil, mos më friksua, dhe i tonë ekipi është aty, për një lindje sa ma të mirë. Lindja mundet me konë shumë e mirë. Mund vjen kesh nëse një grue e lidh lindjen me dhimbje dhe me frikë. Nuk duhet mu lidh lindja me frikë, as me dhimbje. Lindja duhet mu lidh me një gzim të madhë se po lindë fëmija, i pari, dyti, i treti. E qysh me bo lindjen sa ma të letë, aty kemi për detyrë na obstetrat. Dalojmë dy lojt të lindjeve, atë normale dhe atë me prerje cizariane. Na trego pak se kur është e rëndësishme që një grua të futet në operacion? Po, generel, une si obstetare preferoj lindjen spontane. Mendoj që shumica obstetrave preferojnë lindjet spontane. Mirë po, ka raste kur duhet pa tjetër të bëhet lindja prerje cezarione. Këto janë rastet të ndryshme, ose është përshkak të fëmijot, ose është përshkak të nonës, ose është farë komplikacioni, nuk shkën... Po, atë kur edhe vetë nona kërkon një gjatë t'ju? Ka shumë raste kur kërkon edhe nona prerje cezarione, bile e planifikon me kohë, muaj për para, thot, une po du. Shumica e grave e ka një arsye, ka një përqindje të grove, nuk kanë arsyeja vetë me është se nuk dënë me hinat procesin e lindje spontane, nuk dënë mu balafaqua me dhimbje spontane. Gjitha këtu, duhet na si obstetër
One si obstetër më duhet femnë si femën mi alion të drejten me vendosë që ka po dënë. Nuk ja preferoj, nëse e shoh që është një grua që mundet me lindë spontan, edhe e di që krejtë komplet pozita e bebës, gjitha përshtotën për një lindje spontane. Generell, këmja propozu lindjen spontane. Nëse gruja me kohë ka vendosë për lindje me prerje cezarione, nuk mundesh mi andru mendjen. Nuk mundesh mi andru, vetëm ka me kone një grua pak noqne. Kështu që duhet mi shku, mendoj se duhet mi shku edhe dëshirës e gruas. Mrapa. Në? Të gjitha komplikacionet që mund me ndodhën këtë onë, ose në tonë, duhet të juskjarohen, duhet me juskjarohen dhe procesi lindjes që shkon, lindja spontane, lindja me prerje cezarione, mirë po në fund të fundit, mendoj se ajo, aj qift, ka të drejt me vendosë vetë që shpodën me bo lindje. Po cilat janë pasojat që mund të shkakto një lindje me prerje cezarione në të ardhmen? Onat negative, nuk është sikur, kjo lindja spontane është një lindje, lindja spontane është lindje cila bohët në mënyrë spontane, do më thonë, nuk kemi prerje të abdominit, nuk kemi plog operative, gruja mas dy orëve është në gjendje më quë me hecë, është krejt dalën shumë prej lindjes me prerje cezarione. Mirë po, lindja spontane zgjatë më shumë, zgjat i kije kontrakcionet cilat une si femër dhe si një grua që ka lind, mendoj se edhe këto kontrakcione na duhet me provue për me dit çka me ndjeni lindje spontane, me dit çka është lindje spontane. Do më thonë, zgjat ma gjatë, kontrakcionet e natyresht që ka pak dhimbje, jo pak, po ka dhimbje, dhimbje të fortë, se është një lindje, mirë po, si që thash më përpara, për këta du të kujdesimi na obstetra, du të me pos medikamente, cilat gruës ja zbutin kontrakcionet ose dhimbje gjatë lindjes në mënyrë që ajo mos traumatizohet për një lindje spontane. Kom shumë raste kur gruja ka lindë në mënyrë spontane, herën e parë, herën e dytë, thotë, kurse si spontane, vetëm prerje cezarione. Na du të me punu në qatë mënyrë, në qatë drejtim, që gratë mos më na o traumatizu. Për para se ta traumatizoj një grua më para, i thëmë, okej, okay, po pajtona me ty, po hirë në lindje me prerje cezarione. Onët negative të prerje cezarione, është se është e operume. Do me thonë, e ka një plagën mitër, ajo du të me prit një kohë deri sa të mbetet shtatë zonë prapë. Për arsye se nëse menihere, në kohë të shpejt, mbetet shtatë zonë mundet marrë dhe ruptura, shkyhet mitra. Kjo është katastrofale për thmi, katastrofale për non. Mirë por na obstetrat, gratë që e dim se ka raste kur kanë mbetë menihere mas prerjes cezarione prap shtatë zonë, atëherë na obstetrat i kontrollojmë. Jo gjdo 4 javë, gjdo 2 javë, ka fundi i shtatëzanis bile dhe gjdo 1 javë, shumë shpesh. Se është mundet marrë dhe të komplikacione, do më thonë ruptura e mitrës, se këto janë ato onët negative, është një operacion i hopër. Cila është rëndësia kontrolave të vazhdueshme që një femër duhet i ketë edhe pas lindjes? Pas lindjes fillon faza e lehonisë që zgjatë 4 deri në 6 javë. Qëto grue, pasi që të lindë, duhet më sqaruar prej obstetit të vetë, qysh është puna që ato 4 dhe në 6 javë. Qka duhet me pas kujdes, qka duhet me po, me bo, qka duhet me ndërmarë. Kontrola, mandej duhet të bëhet kontrola mas 6 javëve, se mitra është e madhe, ajo tash vjen tu kontrahu, tu zvoglu, edhe mas 6 javëve veç këthejet në vendin e vetë. Bëhet një kontrol gjinekologjike, këqyret qysh u këthyë mitra, këqyret qysh janë vezoret, edhe sidomos mendoj që mas lindjes, mas shumë të rëndësi do të mi dhonë edhe gjirit. Gjiri. Do me thonë gjithënja, është, edhe kjo është temën veti, është shumë e rëndësi, për arsye se ka raste kur gratë, nuk e kanë atë dijenin sa mundet më shku më bo keq një gji për shambull gjatë dhënjes e gjirit, po mërej laktacionit, kur ka qumsht, vjen deri tek infeksioni i gjirit, vjen deri tek operacionet më të mëdha në gji që mujin më bo për shkak të absceseve që bëhen. Do të thonë, krejt që kjo faza mas lindjes është me rëndësi, kontrollat, në rast se gruja ka probleme me gji, ju ka skuq gjini, ka dhimbje gjinit, ka temperaturë, më një herë te gjinekologu. Me një herë një telefonat, me të regu ku është problemi edhe me kontrolu më sanej. Mirë po, mendoj që këtu, kështu ashtu, gjdo obstetër duhet me skjeru grun para se me dalë për spitalit, për qëtu komplikacionet e mundshme. Tani duhet të kaloj në një qështje tjetër, na flisni pak për planifikimin familjare si dhe për masat mbrojtëse. Tema planifikimi familjar për mua ka një rëndësi shumë të madhe. Mendoj se mundet më bo planifikimi familjar në ditë sotme,
Metodat janë të ndryshme, ka metodat të ndryshme, kam shumë grotë cilat vinë pas shtatzanie edhe pyetja tyre është çka tash matutje, qysh mi ja bo matutje. Do me thonë, varsisht prej moshën, varsisht prej tipit të femnës, mund është me dhonë edhe kontraceptiv të ndryshëm, duke ja fillua prej këtyre tabletave, antibaby pille që janë. Mundet femra me marë, që të nanë Kosovë shumë pak përdorën. Është një lojt dezinformate, s'po di, është një lojt dezinformate, jo nuk mbetesh masane I shtatë zonë, jo këto dezinformate, one si fmi e di që kanë qenë atëhere, kjo është problem shumë I madhë, se trejat mbesin shumë shpesh shtatë zonë dhe abortojnë, është tem në veti, mande imunat për këto kontraceptiv spiralja me hormone, pa hormone, implanone që bëhet edhe te në klinik, masanej është përmes kondomit, janë metodat të ndryshme. Metoda vetëm se duhet mu informu edhe në bisedë me gjinekologun duhet me caktua metodën që I përshtotet gruas. Doktoresh, nëse nuk jene për të shtuar diçka, ne ju falenderojmë shumë për kohën tuaj. Faleminderit edhe juve, mendoj se është temë me rëndësi me bisedu, faleminderit për ftesën. Miqtë të televizionit tonë, kaq kishim përgatitur për këtë javë, me ne ishte gjinekologja Myrvete Aliu Shabani, ku diskutuam për shtatzanin. Deri në takimin tonë të ardhshëm, mirëmbëjtje.